marrë, po më kanë hap llogari lotosh edhe më kanë fut në loto, se më kallon kush lek, jo. A kupton? Lek si kena marrë në njërit në herë, e veç çam kanë fut në për lotër. Më gjeshin tape më fuqin nga 50.000 euro të i lanë. O VIP News, pa hajtë se do punoj fuqishëm tani, edhe do t'i bëj, për një 2 muaj do bëj një 500.000 dhe i shirë. Ma i ke mjë punë me Metin, po unë Metit nuk i foli mas në këtë botë, as në botën tjetër, o daku, nuk i foli unë i shoku që më ka prem bes. A kupton? Shumica njerëzve janë, a kupton, njerëzit mu kanë dash me mpa varë në litarë, o shok. A di se sa të poshtër janë njerëzit. Njerëzit mu do donin me mpa varë në litarë, o bish, me mpa vetëm kesh. Po, nuk jo arritën qëllimit me mpa kesh, sepse janë jam pjellnone. I që këtë pjellë ropshin, i tjerë të shifsha racën në gojtë, motër shima. Ade me adresë originale ta shajt tanë familje, me qa kuptimit ka prejnë bes. Po më ka shan nga rëpte nga familje, o plago. Qa do me më prejnë më mbes? Ma ka prerje më të malë se kjo mbes. Me të qa i shok nga rëpte, nga familja, nga krejt qa kena. Po në gjosha dhe dhja të Semi që më tha dhje live, jo po ke shajt. Edhe Semi nga shajt me njerëz edhe është fut live me ata që është shajt. Dhje ishte me Mojsion. Kështu që ka shumë njerëz tu, kush thot në njoni u pse s'shahesh, u pse bësh, ju shifni veten e juaj plako. A kupton? Shifni veten e juaj që jeni shah për vete dhe jeni pajtu prap. Kurse unë të paktën këtë punë kam, shahem me rëpt sot, edhe pajtohemi nesër. Sepse kështu është bota TikTokut. Kurse një person që do dali, do më kritikoj mu që pse shahesh e pse bësh, duhet tjetë shumë i pastër për veten e vetë, duhet ketë shumë regula. A kupton? Jo t'jesh shah për vete me rëpte, me fise, t'jeni pajtu vetë, e të më thoni mu. Jo, plagos, shifni vetë, edhe do rri edhe për punën time, se është puna ime kjo. A kupton? Nuk dalë mo nga live, ka nik lek të kozak, nuk mikin lek të muzë, unë jam pjedhënone o karë. U kam la 500.000 euro që i fsharot në pjellë. 500.000. Pagujt me bim, gjithë. Sa të kam ty kaq, na ik. Sa të kam ty, na ik. Sa të kam ty, na ik. A kupton? Edhe nuk është se kam marrë një herë unë lek bërgj. Kam los bigjoz. Më kanë fut në bigjoz. Po, vari karin. Gabimi a imi. A kupton që po pia mallë dhe losha loto. A kupton? Ishe më këca pjellë ropsha që vija i shifsha motrë, me një blok. Kush është në një live këtu? Ore, ma thirë një pak do të këtë, ore. Ku i kuaj? A që i kuaj legeni? Jo, ma ja ku që ka bujo qëllë pekur. O quna, ju bëj apel, që mos lozni bigjozë pa blok, se ju shkatran. E këtë bigjozë është gjëja më e keqe që mund të ketë një person dhe një njeri. Unë ka meq dore dhe aku, me nga bigjozi ka një gati 7-8 mujër që nuk preki bigjozë me dorë. Edhe për kokë kalamajve me ditë se fitoj 10 milion euro në bigjoz, nuk i du. Sepse bigjozi është gjëja më pjellë motra që mund të ekzistoj. A kupton? Mos u merrni me bigjoz. Angjoni o quna, mos u merrni me bigjoz, sepse bigjozi ju merr në qafë, ju shkatron atë. Siç më shkatrovi mu. A kupton? Siç më shkatrovi mu, ju shkatron edhe juve. Hiqni dorë sa jeni në kohë. Do thoni, hajde, ore, në njoni që loz me pak lek vari karin, lozni. Po juve që lozni bigjoz, me shifrat mdhaja, e gjona, rëpt dhe shkeni me u fundos. A kupton, kam lënë unë 500.000 euro kam lërë, borgje. Që ka marrë në njonit legër, që thotë u borgj. Borgj është me i marrë në njonit. O po, i ka marrë një shokut tim, kur mu kanë dash për një gjokë shu po. Një shokut më di kem borgj. Po borgj se më ka dhe në njoni lek, s'm ka dhe në njoni, si ka marrë në njonit lek, me më thënë në mjep lek. A kupton? E vesh i shokut tim, po, që i kam marrë, kur mu kanë dash, që kam bo pagesa, po. U këshu me marrë lek borgj, s'ka marrë një herë, vesh më kanë fut në llogari borgj. Edhe më kanë thënë bjerë lekët. Kjo. Jo se kam marrë unë borgje. Kujti kam marrë unë borgje? As kujt. Më kanë gjetë tapë, më kanë hapë faqe lotosh, më kanë zhytë. Kjo është
ideja. Më kanë zhyt. Kam zhyt vetën unë, pastaj më kanë zhyt ata. A kupton, po. Nuk kam borxh kujt, lek. Qa kam pasi kam marrur. Kanë ngellë dhe një 2-3 dvejgjë, do t'i heqe edhe ata. Edhe më ikni, edhe mos t'ju shof mo. S'du t'merën kur mo me këta gjana, mos losni kur Bigjoz. Bigjoz është gjë më e keqe o çuna. Ju bëj apelu. O Beni, Faraoni is good, ha? O çuna, shtash ka venit live kam ja shirëp nga 10 orë live o plagë. Do thoni, je dopsu shumë o koz, jam dopsu për blok se kam pas stres e gjonar. Halle, probleme, shia, motrën, probleme me oj tipa shoda. Probleme o dagu që probleme deri shturëm. Jo probleme TikTok-ur. Probleme TikTok-u vari karin. Qa stresi ke amon? O ba bloka, nuk duket stres me lan 500.000 euro Bigjoz dhe me i la. Mund të kem lan 1 milion me të mijat. Më 500 bërgj. Po i kam larë. Më ka një munja 2 shok të mirë. Me rëp shpije. Më ka një mu i person. Alex Visha më ka një mu dhe i person tjetër që nuk ja përmend do të emrin. Ma kupton se është për mu përmend. Edhe ate ka dagu kam për të bë tatuazhër, se ma ka shpëtu jetën. Ma kupton. Më ka dhënë 100.000 euro. Kush t'i jep 100.000 euro sot? I shok. S'ti jep as 100.000 euro pa interes. Gjithë njerëzit janë interesa gji. Kur ke lek, gjithë dun. Kur s'ke lek, as një nuk do, as nona, as baba. Ja u kam thënë. Kur s'ke lek, nuk do as nona, o kara. Ju që bëni kështu. Kështu që rruni kokën. Edhe njerëzit dun gjithë vetëm t'jesh i gropos. O kupton. Kur nuk ke lek, nuk do as kushur. Or plaku, as plaka nuk do. Plaka që ka po kaptine, nuk do po pate halle. E po pate borxhe. E po s'pate lek. Nuk do as kush. Dhoni ju, jo, po do nona. Or do nona, do se t'ka fmi, po nuk do si s'ka dash kur ke lek. Ma kupta. Jo se s'ndo mu nona ime, se nona ime për mu bëkryq, po themi që runi kaptinën, mos u merrni me Bigjoza. Kush t'i dha banda më e fort në Shqipëri më ka një mu, pa interes fare. Një nga njerëzit më të fort në Shqipëri. Ako ta më ka një mu. Pa interes fare, o plago. Se më ka një mu dhe njerëz për interesa. Njofun njerëz tu interesa gji, që na t'japun këtë edhe të përfitoj diçka tjetër. A kupton? Po që i duhen ato me një mu kush? Më ka një mu dikush, o plago që më vdekta e motër, në këtë botë edhe kalamajve të mi kam për t'ja ullon me amanet, edhe kalamajve të mi kam ja lën me amanet, që mos të harrojnë kur atë që më ka bë mua i person. A kupton, me dhënë 100.000 euro, plako, kush t'i jep 100.000 euro? Sa s't'japin 100 lek. Njerëzit kur çojnë keq dun me të myt akoma. A disa njerëz janë gëzu për mu, kanë thënë, o shqyqyr mori fun ky. Ku marrun fun e ju shifsha motrat. Juve që keni menu se ka marrë fun. Edhe që ma keni dash të mirën që shqyqyr ky që kështu. Unë dhe të psoj o kara, po unë nuk kam dash me ull veten, unë me dash tu 500.000 euro i mbledh tani. A kupton, me më dash kari. Unë se ulli veten, ja shi motrën më mpjedh, unë pranoj me vra veten time, a kupton, edhe me ull veten se pranoj. A kupton, kur nuk e kam pranu me mull veten. A kupton, me dash unë 500.000 euro i mbledh turë. I thëm popli, dore do mblidhni 500.000 euro, apo t'ja fuz vetes. A kupton, me dash. Ja me sedër, blago, si në pa sedër. Dakord. Ikni juer me adresa fatës në qatë karin blok. S'ke qa ullë më kozako, ti pjedh motre, ti më ru karin mu se ti atë do kari, po unë e kam të rezirë, unë e kam rrugullu pun të mija. Tani do rri dhe në TikTok do ja shkërlej rëpt. Do rri nga 10 orë live, do bëj vetëm lek. A kupton, fitoj 2.000 euro në ditën, pjedh rëpsh. 2.000 euro në ditë me nejtë tu live. 2.000 marë në ditë. Do punoj fort, do bëj prap lek. Unë nuk është të skamër, lek kam prap. Jetoj si mretun, kari. Po puna është që kam bo gabime shumë të mëdhaja, që nuk falen. Po ju bëj apel, vesh Bigjoz më su merë njërë. Ma vërë s'keni që i do një lek të Bigjozit. Bigjozi është vesi më pjedh motra. Bigjozit të hum shëqnin, të hum familjen, hum nonen, hum fmit, hum veten, hum krejta. A kupton?
krejta. Shok, po morët me bigjoz do shkatroni çdo gjë që keni. Kështu që unë po ju bëj apel se unë i kam pas punë për Terezi, shkoj punë me pas unë 500.000 euro borxh në bigjoz, shia motrën në pill. A kupton? Edhe shurë. Mos u merrni. Më mirë rrini me 1.000 lek, me 10.000 lek, në qep se sa ti kesh ato 10.000 lek ti futesh në bigjoz, hajt ti bëj 100. Ke për ti bëj 100. Do lesh atë 100 që në ke për tu fut edhe 500 borxh. A kupton? Mos u merrni, larg bigjozit. Më mirë pini drogë, shini motrë, se nuk ju gjej gjë. Me drogë do dëmtoni veten. A kupton? Do pini drogë. Po, do dëmtosh veten o plago. Nuk zhytesh me drogë. Piu drogë, bu, po më mirë pi drogë, si sa të lozësh bigjoz. Se me drogë paktën i bë vetëm dom vetes tate. Kurse me bigjoz i bë dom vetes tate, familjes edhe krejt qa ke për rreth. A kupton? Nuk është kjo droga apo bigjozi. Jo, është ma e keqe droga. Jo, nuk është ma e keqe droga. Bigjozi është ai që të shkatron. A kupton? Kështu që, po më gjutë mu, unë për shembull, kam kalu shumë gjona në jetë, kam pas shumë situata, kam pas shumë gjona, a kupton? Ka pas raste, kam pas edhe momente